Ish banorja e BBV-s Sara Gjordeni ka treguar detaj të reja nga jeta e saj personale gjatë një interviste të zhvilluar së fundmi. Jeni martuar me letra me Bardhin, ishte një ndër pyetjet që ju drejtua modeles, e cila tregoi se çifti akoma nuk e kanë kurorzuar me martesë dashurinë e tyre, por sipas saj celebrimi do të ndodhë para lindjes së bebit. Ish Misi tha se vitin tjetër do të bëjë një dasmë me Bardhin, pasi këtë vit vëmendjen ja kanë lënë motrës së këngëtarit. Sara u shpreh që me Francesca Murati nuk ka komunikim, ndonse modelja i ka kërkuar fjale publike. Ish banorja tha se fjalet që ajo i ka thënë kanë qenë shumë të rënda. Sara, e cila së shpejti do të bëhet nën për herë të parë, u shpreh se do kishte shumë dëshirë që fëmia i saj të ishte një vajzë, ndërsa sipas ish banores së BBV, Bardhi dëshiron që foshnja të jetë djalë. Pjesë nga intervista, gazetarja: jeni martuar me letra me Bardhin, Sara? Jo ende. Është në planet e së ardhmes para lindjes së bebit, gazetarja: po një dasmë gjigande, Sara. Këtë vit ja kemi lënë vëmendjen motrës së Bardhit, besoj se vitin tjetër mund të kemi diçka, gazetarja. Ku është Bardhi, Sara? Bardhi është në një koncert në Vjen, gazetarja: a ka ndonjë banor që nuk i flet, Sara? Po kam. Me Franceskën nuk kam fare kontakt. Nuk e dia do kem më, gazetarja. E ke dëgjuar të Elona Duro që disa ditë më parë Francesca të ka kërkuar fjale, Sara? Është gjëja më normale që duhet të bënte. Është shumë gjest i fishëm nga ana e saj, por nuk premton patjetër një komunikim të mirë me mua. Fjalet që ka thënë nuk kthehen mbrapa dhe kanë qenë shumë të rënda, gazetarja. A do doje të ishte një djalë apo një vajzë, Sara? E kam ndëruar. Në fillim unë doja një djalë dhe Bardhi një vajzë, ndërsa tani unë dua një vajzë dhe Bardhi një djalë.